para ti. Që si që ishë para ti, kjo ishë i para qështë një bank. Po mirë, po në base... Po jese po dolem politik, po... Po dhe po dolem politik, juridik, po përmendim një autor, për drejtësi po volem cilat viktima... Me këtës më pastaj që farë ka ndodhë. Cilat viktima u mbrojtën sot, cilat viktima, dhe kush është i knoqën, që tha dhe profesorit, kush është i knoqën me këtë vendim? Përveç njerëzit u që kjo, dhe na nuk përshuim që me vendimin ndaj Pjetër Sholës dhe Colit, cilat viktima u mbrojtën, kush është i knoqën? Do më thonë, askush është i knoqën? Përveç aty në komenteve që po nxita. Qëllimi është padrejtësia në QK. Po ma debati duhet jetë se si të dolim nga kjo, po pra, nga kjo hendek i madh që e kena fut edhe historinë. Edhe zyrtarisht edhe një zyrtarim në lobime. Me çit gjykohat, kena rënë hendek, edhe historia, edhe sot me dardhë. Imagjinoni, ashim faqet, sot çeti jon ja kanë dal parë për avokat. Me arsyetimin që s'ka parë. E me miliona jo japin kompanive private. Pra, a me kuptoni, këta mënyrë zyrtare, po e kamuflojnë sentimentin e vetë anti-QK. Ska më pare shteti Kosovës, milon për mbrojtje të faqit veselit Regjës dhe Jakupit. Kjo është absurd, bre, pa. Ku kanë pare milon, pra po thëmë, kompanive private, mënyrë kret, një anshme, me kontrata një burimore. Pra kemi të bëjmë një qeveri që dërën zemër, është më shef mirë. Po, mund të plasë pak më vonë për punën e për qeverin e të ndërlidhën me gjykatën speciale. Por edhe njerë tek akt gjykimi. 6 vjetë për ndalim arbitrar, 16 për tortur, 18 për përfshirin në një vrasi. Pros, në akuza dhe shkolla dënimit, si pas jush, qka në kuptoni të? Pikisht këte, thash, unë... Edhe me pastaj dënim të njësuar të të duke e morë për bosë, se këtë gjykohet dhe pranë me ligjin për dhumët e specializuat 05L, 053, e ka shkel 1.7, 1.8, 1.6, ku është jurisdikcioni lëndur, është jurisdikcioni kohur, është jurisdikcioni teritorial, dhe 1.15, pastaj ja përcakton, ja përcakton se çfarë dënimi maksimal mund t'ja, përveç kjo është ona që e ka shkel në mënyrë të hapur dhe arbitrare, ona tjetër është se nuk jam i bindur une që ka kredibilitet që kjo gjykat me shpoll fajtur që ashtu me një, si me thome një shpjegim, s'ke qenë përgjithësi komanduse, po ka qenë i panvarë dhe ke pos mundësi ta parandalësh një vrasje. Në mënyrë është imaginative dhe këtu kemi të bëjmë me drejtësi, këtu kemi të bëjmë veç me politikë. Dhe fatkeqësia e gjithë kësoj është që të gjitha ata persona atje të akuzuar kanë me qenë viktime kësoj shpate politike dhe jo shpate drejtësisë. Sepse shpata e është edhe tjetra që na si publik, si shtetas të Republikës Kosovës, këta gjykata speciale në vazhdimësi e ka shkel parimin e publicitetit, që i bjen shumica e gjykimit dhe të me qenë publik me po të gjithë, kush po të shumën pro kunder. Ju i kini po, e gjitha këta akuza është reduktuar. E qel 5 minuta seancën, e mshel 10 minuta seancën. Kryetoria e trupit gjykues, sot thot pra që kemi dëgjuar këto rrëfime të rëndas njëzore, të dëshmitarve, pra pikresh për shkak se syri publikut shumë për tyre si ka pa. Po pra, prarime i publicitetit dhe këta përveprojnë nefshetësi dhe nefshetësi nuk ka drejtësi. Mund të ketë një apo një prova, apo dy prova, një dëshmitar, apo dy jo, të dominoj parimi i fshetësis, se s'ko nevoj, dhe mund transparenca dhe publicitetit janë parimi themelur, ma dje në Greqinë antike gjykimet janë bërë para publikut. Dhe në nënpe antikës është që gjykimi du tjetë publik të ashojmë të gjithë se si përvendus. Asë kanë etik, asë kanë profesionalizm dhe, po ideja është këtë debat që i kene nësot, pra qëtëtorëve të Kosovës, e së do mas familjarëve që i kanë atje në hëgë, si me dollë për këti hendeku, për këti lagemi, për këti kanali ku këna ra. Edhe fatkecia ju në është se nuk kemë një qeveri e cila mund të ajnicoj, kjo zonja haqive që ajat letrën për kolore, që është mirë që e qoj, mirë po tash duhet me qunë një lider me thonë pëse nuk e zbatonin 15 pakten. Dhe ka elemente për të kërkunë është edhe zhbërje në sojë. Po ndëryrja shtetit nënkuptën edhe me pastaj merës i narracion, po pasoj ndëryrje në drejtësi në Kosovë. Që tu e kom një argument mirë, Naim, nëse ndosën a thotë sot, ndëryrja shtetit ka pasoj.